Kur i gjithë vëmendja është fokusuar te pandemia për shkak të koronavirusit dhe pasojat që ajo përshkakton, veçanërisht në ekonominë e vendit, shqetësuese për presidentin Ilir Meta është edhe një tjetër sëmundje. I ndodhur në juglindje të vendit në qarkun e Korçës, kreu i shtetit është përballur me një armik të dukshëm. Ndryshe nga koronavirusi që merr jetë njerëzish, armiku për të cilin është shqetësuar Ilir Meta është ai që po na vret pishat. Përmes një video mesazhi të shpërndar në rrjetin e tij social, presidenti me gjuhën e një politikani dhe shqetësimin e një ambientalisti paralajmëron se procesionarja, armiku i dukshëm, po na helmon pishat e vendit tonë. Këtë virus që helmon, degraton pishat e zakonshme, jo vetëm të kolonjës, po në mbar vendin tonë. Nëse me koronavirusin jemi në një luftë që po shkon drejt fitores, siç shkruaj ministri Edi Rama e konsideron, për Ilir Metën me pishat jemi në fillimin e betejës. Të gjatë dhe vështirë kemi me një armik të dukshëm prekohsh. E që ajo të fitohet, presidenti kërkon vëmendjen e duhur të shtetit ndërsa pasuria natyrore të Shqipërisë.